O njerëz, kur veni për të rregulluar ndonjë dhëmb dhe e shikoni dentisti apo dentistja nuk është në humor të mirë, ikni me këmbët tuaja. Mos t'ju gjejë siç më gjeti mua. Vajta unë te dentisti, ajo ishte, ça të them unë, ishte bërë tym dentistja, se ku e kish marrë inati s'e di unë, edhe e nxorri tek mua, një të filluar për të më vënë vidën e bjerë, e bjerë, e bjerë me çekiç, asaj vidës sikur ngulte gozhdën në mur, more. Kur mbaroi punë dentistja dhe vajta të kontrolloja vidën, vida kishte përfunduar pirs në hundën time. Unë s'vajta për pirsa, ku kam unë moshë për pirsa tani? Ja, u bëra me pirs pa dashje, ë? Edhe 6.000 euro pirsi. Uuu, që më gjeti të shkretës. I ka se jam bërë tym, unë edhe hapni sytë juve për këto që u them unë. Në qoftë se doni të dëgjoni një histori me humor për punën e dhëmbit me vidë, dëgjoni pak videon që kam postuar dje, është një video e gjatë, të qeshni pak me historitë e mia. I ka se jam bërë tym e kalofshi bukur kudo që jeni. Bye!